Gazeta e njohur amerikane Wall Street Journal i ka kushtuar një artikull Shqipërisë sa i takon strehimit të refugjatëve afganë. Nëse ka një histori shpresëdhënëse për të dalë nga fatkeqësia afgane e këtij viti, ajo mund të jetë në Ballkanin Perëndimor. Rajoni doli si një streh e papritur për ata që iknin nga talebanët dhe të gjithë këtë e kryesoi Edi Rama, kryeministri i Shqipërisë, shkruhet në artikullin e gazetës. Që nga fundi i gushtit më shumë se 2000 afganë dhe familjet e tyre mbritën në Shqipëri. Në vend që ta fshinin apo ta nënvlerësonin këtë fluks të huajsh, liderët e Shqipërisë i kanë përqafuar ata me krenari kombëtare, shkruan gazetari Van Çesërçuk. Prania e kryeministrit në aeroport për të pritur afganët tregoi se Shqipëria do t'i trajtonte afganët jo si një barr për t'u duruar, por si mysafir të nderuar që meritojnë respekt. Dhe për këtë arsye shkruhet në artikull, Rama ndaloi strehimin e afganëve në kampe dhe në vend të kësaj ja akomodoi ata në një kompleks turistik bregdetar. Një nga vendet më të vogla dhe më të varfra të Evropës ka qenë ndër më bujarët në përgjigjen ndaj krizës afgane. Megjithatë, cinikët pralajmëruan verën e kaluar se dashamirësia e Shqipërisë do të rezultonte një bumerang duke provokuar një reagim të brendshëm politik, një kërcënim terrorist apo një vërhim refugjatësh. Asnjë nga këto frikra nuk u materializua. Mëtej në artikull shkruhet se është në interesin e Washingtonit që Shqipëria të mos penalizohet për performancën e saj në këtë krizë, përpara se të shteren kapacitetet e saj bamirëse. Administrata Biden duhet të dërgojë personel amerikan për të përpunuar kërkesat e refugjatëve afgan të evakuar në vend. Sekretari i Shtetit Antony Blinken i tha Kongresit në shtator se kjo do të ndodhte, por kjo ende nuk ka ndodhur, pasi në praktikë administrata Biden i ka dhënë më shumë prioritet afganëve të dërguar në bazat ushtarake të SBA-s, sesa ata që janë evakuar në vende të treta si Shqipëria. Në një kohë kur shumë amerikan kanë humbur besimin e aftësinë e tyre për të ndryshuar botën për mirë, lidershipi i Shqipërisë duhet të shërbejë si një udhëzues, përfundon artikulli i Wall Street Journal.